Që po thoni, po thoni Kryeministri Kosovës, po rezikon Kosovën. Kryeministri Kosovës me politikën e vetë, distancuze për aliatëve, ka ra në kurthën e Serbis, këtë po thëmë. Kryeministri Kosovës ka ra në kurthën e Serbis. Me vepri me jem për të vitë. Që jam po i bënë shërbim Serbis. Jo, nuk po thëmë që po i bënë shërbis. Nuk ka ra në kurthë, po ashtë pjegoshëm. Tani, tani, tani unë nuk i di qëllimet e Kryeministri, nuk mund parazhikojnë bëqëllimet e Kryeministri, për rezultati final është kët potencial destabilizuës vendin tëndë, teritorin tëndë, shtetin tëndë, dhe edhe paleat që të bështese në këtë uh, proces. Tanë shqoni kërkesat e sot me taladve është uh, të shtyhet uh, afati fati implementimit lishë mëri së Kosovës, që është i drejtë për të shtyheni, të implementohet asosiasjoni, jo më si piesë për në gjithëshme si shflitit dhere më tani, dhe po ashtu i sërbet e këthejnë në këto institucionë, dhe këtë këthejnë e sërbet tani zbëtë brenda natës. Pa është zbritur nivelli i asaj së fa për kërkohet, pra nuk po flasim më për një marveshje Kosovës. Do tjetë dhe marveshja, do tjetë dhe marveshja, por tani të qështja dhe kërkjesës për kështu pa presidans, të emirone asociacionin shpejt, pështu në vendimin dhe për veprime tona nuk kam pështeti, kështë problemi thirë për kërësot. Qështja është ta ka mund Kosova në historikesh këto njëse dy vitet e fundit bëj një gjithë të tjilë, naturisht. Pra mund cilë e pavarur prej aleatve, provoj sovranitetin e vetë, ka fuhës atë me policore, ushtarake dhe dërgojnë veri, por ta pasojat e mësë koordinimit të tjilë janë shumë më të rënda se sa so që mund t'i paramendojmë sot. Edhe njerë, po i këthejmë i të alatve tonë, që janë përgjegjës për siguri, lëvez një në procesin e dialogu, sepse është interesi ju i dhe është interesi joni, dhe dyta, mos kryon një destabilitet në Kosovë. Destabiliteti nuk po tham që po kryot për institucionëve tona, këtë du të shartësoj, por po kryot për i sërbis, por është mënyra se se ne i përgjigjë me këti që na bën fajturës e jo.